dialekt Shkodre është shkruar qytetnimi asht më I fort se krimi. Po na vrasin duhet të reagojmë. Kjo është banderola gjigande që kanë zgjedhur përfaqësuesit e Partisë Demokratike për të protestuar të bashkë. Një protest të cilës janë bashkuar qindra qytetarë. Ndërkohë që do të marshohet në këtë mënyrë, në mënyrë paqësore, pra me këtë pankartë drejt qendrës së qytetit. Mirëmarrësi, pra nga që kemi kuptuar dhe nga deputetët që folën për mikrofonin e Syri televizion, do të jetë një protest pa fjalime, është një protest marshim në formë solidariteti me ngjarjet se fundet ndodhura në Shkodër. Ndërkohë, këto momente do të qëndrojnë pak koment me pamjet që vijnë drejt për drejt nga Shkodra të këtij marshimi qytetar. Thank you.